Rubrika Këzidh vjen e fundit për sonte, ku për këtë javë pyetjeve tona provokative u përgjigjet Ana Kabashi. Përshëndetje gjithve, unë jam Ana Kabashi, këto janë përgjigjet e mia për rubrikën Këzgjedh në emisionin Miraj. Toke apo patika? Toke. Edhe tash me toke. Të duash apo të duan? Në dyat. Nesëm varet kënë me dasht, po kam qef edhe me dasht edhe me më dasht. Bjonde apo zeshkane? E kuqe. Partneri të të mbaj financiarisht apo të mbash ti? Dyat, ka njerë, aj, ka njerë, une. Më vare, qysh, cili ka punë të më mirë. Për çka ziheni më shpesh me artën? Për tesha. Po, nece, kena kalu këtë fazë, ma shumë, po tash nështë ma shumë kër kena kësi vendime kryesore për jetën, kër spajtohemi, tani kena ndoshta me thonë zihemi, se tash mu asë nuk zihemi, kena mri një pikë që e kuptojmë një nga tjetërën vishë të këqyrë, kështë që s'kena fort shumë për leshje. Nëse do duhej të zgjidhje në mes dy personazheve publike të njohur botërisht për një darg, cilët do të ishin ata? Dy fytyra publike, Barack Obama gjithqysh, edhe Marilyn Monroe, edhe pse s'moj mu, po kisha pas qef me ditë. Barack Obama e ka një personalitet shumë interesant, që është edhe shumë serioz edhe një kësisht është shumë funny, edhe kisha pas qef me mësu shumë për një njëri të tilë. Edhe Marilyn Monroe, veç kisha pas qef me ditë qka ka kalu jeta e saj, shumë interesant, se shumë kam bu filma për jetën e saj, nuk menoj që gjithë qka është e vërtet, edhe kisha pas qef me ditë storin e saj të vërtet, prej sajna, edhe pse nuk është e mundshme, po ajo i shkon arsyja. Single apo e dashuruar? Single. Libër apo film? Dyjat, varet, si pas disponimi. Zhveshje e bukur apo veshje e keqe? Zhveshje e bukur, definitivisht. Ver apo dimër? Ver, po, ver. TikTok apo Instagram? Dyjat, ka njerë jam shumë TikTok, ka njerë shumë Instagram, so më varet, s'po di, dyjat. Pro apo kundër ndërhyrjeve plastike? Pro në din pik caktume, mos me te pru kështë, më shku, me egzageru, ama po, pro jam. Ver apo bir? Ver, bir nuk kom pi, pështi në herë, në ashtave që kom provu, po së më pëlqen, kështë që ver. Këto ishin përgjigjet e mija, shpresoj që ju kam pëlqy, edhe shihemi së shpejti. Të dashur shikues, ka që ishin përgaditur sa i përket emisionit për këtë javë. Ne do takohemi përsëri të premte në ardhme e ju mos harani që të gjitha materialet tona mund t'i gjeni në kanalin zyrtar të lajmi.net në YouTube. Deri të premte në ardhme, mirë mbetje.